Preministria italiane Giorgia Meloni ka qenë në syrin e ciklonit të medias, por edhe të publikut të gjerë, për faktin që bëri publik lajmin e ndarjes nga partneri i saj prej 10 vitesh që ishin bashkë. Sigurisht që kjo ka marrë shumë vëmendje, shumë debat në vendin tonë edhe në Itali mbi të gjitha, por ne duam të diskutojmë ku bashkohet dhe ku ndahet jeta personale me jetën profesionale ose publike dhe sidomos kur bëhet fjalë për figura të politikës. Do diskutojmë pas pak me panelin në studio, më parë ndjekim një insert. Disa ditë më parë, deklarata që kryeministria italiane Giorgia Meloni bëri në rrjetin e saj social Instagram duke i dhënë fund martesës së saj, bëri buj në të gjithë Italinë. Me një publikim në Instagram ajo u shpreh: "Marrëdhënia ime me Andrea Gianbrunon, e cila zgjati gati 10 vjet, përfundon këtu. E falenderoj për vitet e mrekullueshme që kaluam së bashku, për vështirësitë që kaluam dhe që më dha gjën më të shtrenjtë në jetën time, vajzën tonë Ginevra. Rrugët tona kanë kohë që kanë marrë drejtime të ndryshme dhe tashmë ka ardhur koha ta pranojmë atë. Unë do ta mbroj atë që ishim. Do të mbroj miqësinë tonë dhe do të mbroj me çdo kusht vajzën tonë 7-vjeçare. Nuk kam asgjë tjetër për të thënë. Për të gjithë ata që shpresonin të më dobësonin duke më goditur në shpinë, duhet ta dinë se sado që pika shpreson të nxjerr gurin, guri mbetet gur dhe pika është vetëm një pikë ujë." Me këtë post ajo njoftoi divorcin me bashkëshortin e saj pas publikimit të një videoje ku Andrea Gianbruno bisedonte në vendin e tij të punës me një vajzë për të kryer marrëdhënie seksuale. Bashkëshorti i Melonit, me profesion gazetar prej vitesh, punonte në Mediaset, aty ku dhe u njoh me Melonin, duke u bërë miq të mirë dhe më pas krijuan dhe familjen e tyre së bashku. Pas publikimit të këtij skandali, Gianbruno gjithashtu dha dorëheqjen nga posti i tij i punës. Edhe pas 4 ditësh, kjo vijon të jetë ngjarja më e përfolur në Itali. Por si pritet kjo në opinionin publik? A e dëmton kjo imazhin e një politikani? Diskutojmë bashkë me panelin në studio më gjatë rreth çështjes. Do të flasim për këtë çështje e cila ka shkaktuar një ndjeshmëri shumë të madhe në opinionin publik, jo vetëm në rrethet e politikës italiane, shqiptare dhe më gjerë, me një panel të ftuar shumë interesant. Kam kënaqësinë të kem zonjën Laila Përnaska, politikane. Përshëndetje, mirë se vjen. Mirë u gjej, faleminderit. Zotin Felix Bilani, fotograf, aktivist njëkohësisht. Përshëndetje. Përshëndetje dhe zonjën Merita Muçaj, sipërmarrëse. Mirë se vjen. Faleminderit për ftesën. Ndërkohë do të kemi edhe një lidhje me Skype me sociologun Gzim Tushe. Përshëndetje zoti Tushe. Përshëndetje. Zonja Përnaska, do doja ta nisja me ju. Si ka ardhur tek ju gjithë ky reagim, gjithë kjo buje madhe që ka marrë lajmi për ndarjen e kryeministres italiane e zonjës Giorgia Meloni? E para unë kam ndjekur si politikane zonjën Meloni në vite, sepse ajo gjithmonë më shumë filloi të rrisi angazhimin e saj politik dhe mori gjithmonë më shumë një profil spikatur, jo vetëm brenda politikës italiane, por edhe në qarqe përtej, pra në qarqe europiane. Dhe zgjedhja e saj, sigura e parë kryeministre në historinë e Italisë, për mua është një arritje. Një arritje që ajo po i përgjigjet me nivelin e duhur, me ritmin e duhur, edhe në reformat që ka marë përsi, për që nga momenti që e mori këtë detyr dhe në vazhdim, dhe prehet shumë më lehtë edhe impakti dhe roli politikës jashtme italiane në qarqet europiane dhe më gjërë. Pra ka duket një spunto, një dinamik më shtuar edhe politikës jashtme që unë për arsye dhe të eksperiencave dhe të lidhjeve të mia e kam ndjekur dhe e ndjek dhe më nga afër. Kështu që në këtë kontekst unë e vlerësoj shumë edhe si figurë politike zonjën Meloni, edhe si shtetare tashmë në detyrën mjaft rëndësishme që ajo ka. Zonja Përnaska, ju i bët një panoramë shumë të bukur dhe me të drejtë zonjës Meloni, por sa indikon kjo ngjarje e jetës private në vazhdimsinë e saj ose në figurën që ajo ka krijuar, që gjithsesi kur themi kryeministre idealizojmë pak, i shohim pak më lart se sa ndoshta edhe njerëzit e zakonshëm, që është një gjë kaq e zakonshme, një divorc. Kultura perëndimore është shumë më hapur dhe më fleksibël edhe ndaj një momenti të delikat për një çift, siç është rasti që kanë
zonja Meloni me ish bashkëshortin e saj. Do me thënë, është kultura, është, janë mendjet më të hapura, është mënyra se si trajtohet individi dhe kur ka pozicione të larta shtetërore, unë nuk besoj se do ndikoj fare negativisht, për kundrazi, unë edhe ajsa kam ndjekur dhe në rrjetet sociale këto ditë dhe me kontaktet në Itali kryesisht, rasti që është kapur partneri që ka bërë shkeljen e marrëdhënies me sjelljet e tij, i jep më avantazh gruas, femrës. Po, në fakt nuk e ka parë kështu opozita italiane, e cila e ka sulmuar pikërisht në pikën e saj më nevralgjike, sepse në fushatën e saj elektorale për postin e kryeministrës, ajo ka qenë gjithmonë pro familjes tradicionale dhe opozita italiane ka shenjestruar pikërisht me faktin nëse ti nuk ishe zonja të mbrosh familjen tënde, po çfarë? Pra mund të jetë një sulm politik kjo? Opozita në tërsi, po në këtë rast marrim opozitën italiane. Kur sulmon individin jetën private, do të thotë që është shterp në kauzat e veta. Se kauzat janë për qytetarët, janë për vendin, janë kauzat reale, janë që i shërbin zhvillimeve sociale, ekonomike, kulturore të vendit. Kur ky lloj sulmi mbetet në një kornizë kaq të ngushtë që ka në target dhe në fokus jetën private të individit, atëre tregon se këtu vetëm kauza nuk ka. Pavarësisht pozicioneve që kemi gjithë secili, edhe në këto nivele, unë mendoj që edhe në kulturën shqiptare, por sidomos në atë perëndimore europiane, prej kohësh është ndarë jeta private nga funksioni publik. Kështu që Zoti Bilani, edhe këtë ju si e keni parë, unë kështu e shoh. Ju këtë ngjarje, këtë jehon që mori ndarja e zonjës Meloni, si ka ardhur në këndvështrimin tuaj? Si e keni lexuar? Do ta nis pak më mbrapsht. Unë kam qenë ndër të parët që jam marrë me gosipin në Shqipëri. Po. Ishte me luës i revistës MAT më pas e shumë gjërat e tjera. Duke qenë që e njoh mirë fushën e këtë fushë, për mua nuk është lajm. Për mua lajm është bërë vetëm në këtë katundin ton. Që mediat dhe ky dhe pellazia në tërsi harrojnë hallet e ditës, harrojnë dhe papunësin, harrojnë dhe skamjen dhe merren me Melonin. Tek e fundi çfarë është divorci? Martesa është kontrat, mbaron dhe kaq. Mbaron për fajti të njërit apo tjetrit, kjo është punë e tyre private. Dhe unë nuk e shoh fare si problematik është kryeministre apo së është kryeministre. Ne kemi dhe rastin ton, kemi ish kryeministrin Fatos Nano, që u divorcua dhe u martua sërisht. Nuk u bë lajm në Itali kjo gjë. Vetëm në Shqipëri Meloni u bë lajm. Dhe vazhdojnë portalet merren akoma me këtë gjë. Ndërkohë që në Shqipëri është fenomeni tjetër, që divorcet janë bë si grip, kara kshu, si viroz. Po prap na bëjnë përshtypje, është si viroz, po prap na bëjnë përshtypje. Nuk ka pse bën përshtypje. Kjo përshtypje bën për arsyeën e mendësisë që kemi si kom. Por edhe për një fakt, se bëhet fjalë për figura rol, zoti Bilani. Pse s'u bë Fatos Nano? Pse s'u bë Fatos Nano? Po sigurisht mori dhe ai vëmendjen e tij në fare. Po, atjetër në mediat shqiptare. Vetëm në mediat shqiptare, po në kontare. Ne po flasim për Italinë. Ne po bëjmë lajm Melonin në Shqipëri. Ndërkohë, jo është bërë kudo Meloni lajm, nuk është bërë vetëm në Shqipëri, pavarësisht se Divorci nuk ka shuar CNN, madje CNN ka bërë një analizë shumë interesante, nëse edhe ju e gjykoni si till, po ta shtrojmë për diskutim që është një sulm politik nga njëra anë dhe nga ana tjetër, ajo që ata nënvizojnë është që erdhi në momentin e duhur për strategji të ndryshme dhe le ta flas. To janë teori konspirative, jo, janë analiza që kanë bërë gazetarë me. Nuk do të thoja atë planeti pavarësisht pellazjes, po ikën për lesh. Pse? Të gjithë po merren me Cic Smith, të gjithë po merren me gjëra që nuk kanë lidhje me të përditshmen. Kush i financon që të merret me këto ngjarje, kjo ha tem dhe ha diskutime shumë të mëdha. Zoti Tushi, divorci a mund të jetë Cic Smith, pra pse na bëjnë përshtypje këto lajme? S'është, pse un jam i divorcuar. Jo, si do person publik, po jo, e kam thënë dhe në vend tjetër. Okay. Dhe për çfarë duhet, dhe për çfarë është kjo gjëja? Kam një vit i divorcuar, më datë 22 kam gjyqin edhe. Po të shë kërë minister, ndoshta, mund të ishe bërë lajmë edhe për te. Po jo, më s'ka lidhje, të thash dhe njerë, ne kemi një ish kërë minister, që në pikun më të nxehtë të situatës në atë kohë, u divorcua dhe u rimartua. Qartë. Në pikun më të nxehtë, ka qenë periuda më nxehtë politike. Po, zoti Tushi.
Më fal zoti Tushi. Shiko, un besoj që duhet ndar aspekti individual, e un jam dakord me atë që është e drejta e njeriu të qëndroj beqar, të martohet apo të divorcohet kur të doj dhe për motivet që ka sa herë të doj. Kjo është pjesë e lirisë së individit, në fundit janë marrëdhënie të personalizuara. Njerëzit kanë identitetin e tyre, kanë personalitetin e tyre, kanë trupin e tyre dhe në qofse në një lidhje martesore që është bëhet disfunksionale, nuk funksionon, divorci është krejtësisht i pranueshëm, nuk përbën ngjarje, nuk është fundi i botës, është natyrisht nga një anë një kazne martesës, por është dhe emancipimi martesës, sepse në shumë raste, sikur se përndot me zonje Meloni, është një dalje nga një martesë që vërtet nuk ka funksionuar. Në mesazhin e saj Meloni për bashkëshortin e saj ka hedhur disa akuzat të tërthorta, do më thënë që ka kohë që rrugët tona ishin ndarë, që do të thotë që në një farë mënyrë sjellja martesore bashkëshortit të saj ka qenë diskutueshme, po unë mendoj që fakti që mori këto për masa publike më shumë është se veprimi është kryer në një vend të gabuar, në televizion. Pra është regjistruar kur ai ka kërkuar një lloj afere seksuale, ekzibicione seksuale, ku diun 3-she, 4-she në media dhe kjo është regjistruar. Problemi, kjo është problemi, jo divorci. Shtypin që i ka dhënë një lloj eksplodimi kësaj gjëje. Jam dakord me idenë që për politikanët natyrisht janë njerëz publik dhe nuk është gjë zakonshme divorci një njeriu që ndodh në lagjëntime me divorcin e kryeministrit apo të presidentit të Republikës. Ata janë persona publik. Ajo që është e rëndësishme është që ne kur analizojmë duhet ta ndajmë jetën private nga funksioni publik. Një nga gjërat e gabuara në mentalitetin tonë të shqiptarëve është që një njeri që është publik dhe që kryen një akt të zakonshëm njerëzor, siç është divorci, vetëm për shkak të famës publike, nëse është njeri i famshëm ose ka poste të caktuara, kjo glorifikohet, zmadhohet, përdoret si mjet për ta goditur atë në forma të ndryshme. Në këtë kontekst mua më bën përshtypje fakti që Meloni do e mos një grua e mençur, një grua e suksesshme, një grua me një karrierë ashtu siç tha Laila Vrnaska, me një karrierë crescendo, nuk mund të ishte ndryshe. Pra ajo do ta pranonte këtë gjë që këtë divorc do ta bënte të qetë, miqësor, duke vlerësuar mbase me hidhërim ose ndoshta edhe për oportunitet atë pjesën e mirë të martesës që u solli dhe atë frutin e dashurisë 10 vjeçare që është vajza e tyre, ndërkaq që kam besim që ky divorc jo vetëm do të jetë miqësor, por kam përshtypjen që jam i bindur që këtë divorc, do të thënë prishjen e martesës, ata do ta kthejnë në një miqësi. Do ta kthejnë në një miqësi sepse jo vetëm për të dhënë një model shoqërisë italiane, po edhe për fatin e fëmijës, për fatin e vajzës së saj. Kështu që ne, një gjë është e vërtet, ne këto çështjet e divorcit, ne kemi kulturën e divorcit, e kemi ndryshe në shoqërinë tonë. Në vendin tonë, në këtë rajonin tonë, balkanik, zakonisht në divorcet i kemi të zhurshme, i kemi me logori, i kemi me shtike, me shalë. Me armë, me armë. E me gjitha të, që duket që ky metroseksuali, ky buri i Andrea, i cili ka pasur dhe episodet të tjera të shfaqjeve të sjellive gati poligamike, me gjitha ta, jo nuk e akuzoj në mënyrë brutale, në mënyrë banale. Të më thënë, nuk i oqi skalpin. Në fundit e konsideroj si një bashkëshort me të cilin pati një udhtim të përbashkët, një jetë të përbashkët, që ajo e ka konsideruar ashtu, qartë, edhe të lumtur dhe me halle dhe me probleme, po në fundit gjetë një zgjidhje. Në fundit, ky më kam përshtypjen që është një lloj emancipimi për zonjën Meloni dhe jam i bindur që zonja Meloni më vjen mirë, tani më kujtoi një shprehje të Eleanor Rooseveltit, e cila ka thënë që gruaja që merret me politikë duhet të ketë lëkurë prej rinoceronti për të përballuar goditjet që mund të vinë për shkak të politikës. Kështu që kam përshtypjen me shumë dinjitet i ka përballuar dhe goditjet e opozitës apo dhe goditjet e tjera të opinionit publik për këtë veprim të saj që mua më duket është racional. Po. Zonja Muçaj, ju si grua, çfarë provokime është sjell një rast si tjetër? Provokim. Nuk është se përjetova në provokim, për mua është një ngjarje shumë e zakonshme. Fakti që jam persona publik sigurisht që merr vëmendje, po nga ana tjetër është diçka e mirë për opinionin që kuptojmë që jemi të gjithë njerëzor dhe as posti, as shkollimi, backgroundi nuk të zhvesh nga disa atribute dhe ndjesi njerëzore.
ne kuptojmë që jemi të gjithë njësoj. Fakti kur personi mban një person publik, sjell më pas ndoshta një detyrim moral ose një ruajtje imazhi të tillë që ti detyrohesh ndjekësve të tu ose votuesve të tu një shpjegim që zonja Meloni mendoj që e bëri me shumë elegancë. Dhe i dha një shpjegim dhe një përgjigje të gjithë kuriozve, që në fakt nuk është ndonjë kurioziteti i madh, është një marrëdhënie midis një burri dhe një gruaje, që kanë përjetuar diçka së bashku, të mirë ose të keqe. Është vetëm çifti që i di të gjitha drejtiet dhe ngjyrat e një marrëdhënie, por për publikun mjafton shpjegimi që ajo ka dhënë. Zonja Përnaska, ju thatë një gjë shumë bukur pak më herët, kur opozita shteron nga argumentat politik, preket me, ose reket të ndërhyjë tek jeta personale. E zbresim në realitetin shqiptare, kemi të zakonshme në këtë? Flasim për jetën politike. Në Shqipëri ka aq shumë deficiencë në raport me kulturën politike në përgjithësi, me sjelljen politike, sepse ne kemi rënë poshtë fare, ne kemi rënë ke shpifja, që retorika politike e ditës shpesh ushqehet dhe me shpifje të forma nga më të ndryshme. Gjithë jemi dëshmitar të skenave që brenda parlamentit apo në për foltoret e partive. Jo vetëm aq, po gratë validohen edhe nga çështja, kjo çështja e moralit dhe një statusi social, është një farë forme në opinionin publik dhe një formë validimi, nëse ti vlen apo jo, nëse ti ke ato merita në politikë ose në karrierë apo jo, diktuar edhe nga statusi jot. Po sa i rëndësishëm është integriteti moral i një personazhi publik? Për aq kohë sa nuk respektohet femra, nuk ka asnjë lloj integriteti. Jo, integriteti moral është personal. Harroje. Dhe është apo e shikoni ju femrën të parespektuar zotë? Femrën të parespektuar? Po. Më thuaj një gjë që shqiptari nuk paraqykon femrën, në vetëm një moment. Do doja kënd vëshimin tuaj. Në 2000 vitet e fundit. Ja, rastin e zonjës Meloni nuk e kemi paraqykuar, kemi paraqykuar Andrea. Po flasim për Shqipërinë. Shaka, po, sepse dua. Domethënë, në qoftë se një çift divorcohet, thashë them naja arrin gjithmonë merren me femrën. Edhe kur traton burrë? Ore, i thon bravo i qoftë. Bravo i qoftë. Jo, unë nuk e shoh. Thon bravo i qoftë. Si jeshin ju zonja për Jo, si jam dakord. Integriteti është e para personal. Dhe me që po rrim në rastin e figura publike, sigurisht që kanë një status institucional, sigurisht që kur arrin në këtë status, ose kur bëm të zgjedhje, se në fund fundit politika është zgjedhje, nuk të fut njëri me zor, nuk merë përsi për detyra me zor, as mandate s'tjep njëri me zor, pavarësisht se këtu me sistemin e listave mbyllura mandatet dhurohen ose shiten, kjo është tjetër histori, por kur e bën këtë zgjedhje, do marrësh përsipër që edhe jeta jote private është prap në fokus, pavarësisht se si ti e trajton atë dhe çfarë marrëdhënie ngret ti si individ, por se cili nga ne, qoftë burr, qoftë grua, kur arrin në këto lloj nivelesh, gjykimin e parë dhe kryesor publik duhet ta ketë në raport me detyrën dhe integritetin e ti, moral në raport me institucionin, se sa e respekton ligjin, ose jo, se sa bën kompromis me pushtetin që ka fituar, ose jo. Për mua, ky është thelbi integritetit të individit në pozicione dhe poste publike. Pjesa private pastaj është individuale. Pjesa private sigurisht që mund të interferoj, ka tendenca që edhe të bëhen edhe sulme siç e përmendëm, edhe me qëllime politike deri në nivel shpifje dhe sajezas nga më primitivet, por gjithsesi është gjithmonë ana tjetër që ti jo vetëm bën një mbrojtje, po bën edhe sqarimin. E vërteta gjithmonë del. Realiteti nuk bazohet as në ëndra, as në makthe, as në shpifje. Realiteti është ky që është dhe vjen momenti që çdo gjë zbardhet. Zoti Tushi, po pash doni të reagonit diçka? Po, shiko, pa diskutim, e para njerë që në shoqërin shqiptare, për fati keq, zakonisht, kur ndodhin divorcet, dhjet që një pjesë të madhe të barve të saj ja ngarkojnë femërve. Dhe po të vini re edhe në rastet e gjykimit, sidomos për gratë që janë publike, në kuptimin që kanë poste publike, janë gjithmonë të anatemuara për çdo lloj veprimi që mund të ndodh atyre. Dhe kjo do të thotë që vazhdojmë të kemi një shoqëri e cila ka dy gjykime morale ose dy morale. Megjithëse unë personalisht mendoj që morali është krejtësisht i personalizuar, është individual dhe nuk ka më kështu ndonjë epifenomen moral që duhet siç kishim në të kaluarën kur thoshim morali socialist, morali komunist etj.
sot jam dakord me atë që u tha, që se cili ka moralin e vet, mban përgjegjësin e vet. Por kam një gjë, sam kur njeriu merr përsipër që të marr poste publike, do të thotë që ai është përballë së pari tiranisë së opinionit publik, duam s'duam kjo ekziston, dhe është i pambrojtur nga fortunat publike të njerëzve të zakonshëm. Edhe këtë duhet ta pranojmë. Pra, në një farë mënyrë, ti që ke marrë një rol publik dhe ke hipur në skakerën, je në bordin e shoqërisë, nuk mund të thuash me mendje lekte siç pun kanë me mua, kjo është jeta ime private, jeta ime personale. Po, personale është, por ti ke edhe një post publik për të cilin njerëzit të kanë besuar, të kanë dhënë një mandat sui generis, të kanë pajisur me ca atribute që sipas ke merituar. Dhe për këtë gjë ka të drejtë edhe të diskutoj. Nuk është fjala për divorcin, se për kur jemi te divorci, divorci ka shumë motive. Ka shumë motive biologjike, ka shumë motive sociale, sepse në fundit ne nuk kemi të drejtë të bëjmë një rondenoskopi i martesës me Lonin, me Andrean, të themi që kanë funksionuar, s'kanë funksionuar. Kanë pasur lidhje të ngrota, apo kanë qenë frigjit nga pikpamja e seksualitetit të tyre. Kjo nuk na intereson ne. Ne na intereson fakti që një zgjidhje e tillë e dy personave, në këtë rast është pa diskutim superiore Meloni, është në kuptimin një femër e cila përveç angazhimeve të mëdha në politikë, ka është dhe një nën shumë e mirë. Shikoni, unë kam thënë gjithmonë që martesa ka krizat e saj dhe jam dakord me dikush aty në studio tha që nuk të jep ndonjë imunitet, ndonjë garanci se nuk do kesh lidhje jashtë martesore kur je i martuar me kryeministrën. Apo kur ke një post publik je kryeministre dhe nuk mund të bësh flirt me ndonjë nga bashkëpunëtorët e tu. Të gjitha gjërat janë të mundshme. Në fund fundit jemi njerëz dhe duhet japim fund hipokrizisë morale ose asaj që sillemi ndryshe, flasim ndryshe nga ç'bëjmë dhe bëjmë ndryshe nga ç'flasim. Të gjitha gjërat janë të mundshme, të ndodhin, por ajo që është kryesore për mendimin tim është modeli. Ne na intereson mua si sociolog, për shumë, më pëlqen modeli i zgjidhjes së kësaj martese deri tani është perfekt. Është me pa logori. Kjo është ajo që duhet diskutohet. Ndërmjet perëndimit dhe pellazgjisë, sepse divorcet në këtë katundin ton gjithmonë përfundojnë në grindje ekstreme deri në vrasje. Kurse bota e qytetëruar e zgjidhet me një marrëveshje. Unë e kam zgjedhur për shkakun, po të marr prap veten time, e kam zgjedhur me akt marrëveshje notariale në mirë kuptim. Pashkuar deri në seancë. Mbaron, çdo gjë mbaron. Qartë. Njerëzit duhet të jenë civil, kush di shkrim dhe lexim. Prandaj Bertolt Brecht thot, o moral, ku jetin këtë shekull krize? Sepse në këtë katundin ton, bëjnë moral pikërisht ata që nuk e kanë këtë gjë. Ndërkohë, zoti Bilani më bëri përshtypje kur pak më herët thatë që nuk më shqetson divorci i Melonit, se sa më shqetson sjellja e partnerit saj. Çfarë ju ka bërë përshtypje tek sjellja e Andreas në raportin çift? Zakonisht, me sa lexova dhe profesor Gzimi e tha që ai ka kërkuar marrëdhënie në grup. Dakord, marrëdhëniet në grup njihen që në kohën e Romës lashtë, ndoshta edhe më herët. S'është problemi ky. Problemi është kur je i martuar ka një limit. Gjëja ka një limit. Dhe ky limit bëhet gjithmonë më i shkurtër kur ke dhe fëmijë. Pra, duhet mendohet gjithmonë për pasardhësin. Po. Se çfarë ka çiftin mes tyre është zgjidhje e çiftit. Por në këtë rast, ati ka dalë situata nga kontrolli, ai ka kërkuar, o ka qenë në efektet e alkoolit, o në eufori. Nuk do të në ambientet e punës. Në ambientet e punës. Pra, pse duhet merremi në këtë, në ambientet e punës e ka bërë ai? Sa ke në këtë katundin ton që në ambientet e punës çfarë nuk ndodhin? Me politikan, që të gjithë emrat ne i qarkullojmë në për kafe dhe asnjëri s'ka fuqi ti thot ato hapur. Domthonë, duhet i vëmë të dy në kandar. Na dhëm vendi ynë, apo na dhëm Italia. Italia është e qytetëruar. Është interesante, zonja Panaska, sepse zonja Bilani thotë, i dim emrat, por nuk i themi. Ka që nevojshme është të thuen, si kur thamë që morali është individual. Por nuk mund bëjmë do të moral, kur ne kemi një gjyqet publike. Kur ne kemi një gjyqet publike. Se nuk dalim do të nga 24. Ne nga 24 s'dalim do të. E kemi dozën akoma. Ka që, është kjo është problem. Mund të shtoj diçka? Po të lutem. Mendoj që si çështja e bashortit të saj dhe çështja e vet Melonit,
nuk ka një debat të mirëfillt, të çfarë do që të kem bërë, edhe diçka që quhet gabim moralisht apo juridikisht apo çfarë kodi etike kanë thyer, unë mendoj që secili respektivisht punon në një institucion ku ka një rregullore, ku ka një kod etike dhe praktikisht masat që merren janë në kuadër të këtyre institucioneve. Është dhe koncepti accountability, domethënë llogaridhënies. Unë mendoj që figurat publike duhet japim llogari vetëm i bazën atyre parimeve ku shteti bazohet. Dhe nëse veprimet e tjera nuk kanë të bëjnë me llogaridhënie ndaj publikut të gjerë, ndaj prekjes së interesave të publikut të gjerë, ato ngelen totalisht personale. Unë do ndaloja vetëm te modeli i mënyrës se si ata po japin zgjidhje për fundimin të një martese. Po, kur themi që janë figura publike dhe japin një model, po nuk na japin një model se të gjithë ne duhet sillemi si ata, sepse nuk ka një të drejtë universale, sepse ne nuk e dim se si vjen jeta dhe si janë rrethanat, por ama mund të kopjojmë ose të imitojmë ose të përqafojmë një model të mirë të zgjidhjes së një marrëdhënie midis një çifti. Dhe në këtë rast ishte një model shumë civil, shumë i qytetëruar, të cilin pse jo, t'i largohemi gjyqeve publike dhe opinioneve që nuk i bëjnë mirë dikujt, por japin një Shiko, edhe një diçka është pa diskutim, ata janë duke bërë refleksionet e tyre për lidhjen, sepse në fundit kjo mund të ketë qenë edhe një lidhje kujtuar nxituar, mund të ketë qenë një lidhje gabuar, mund të ketë qenë një lidhje konjunkturale, mund të ketë qenë një lidhje për motive të tjera. Dhe në një farë mënyrë mesazhi besoj që me qenë që hapet rasti, se u bë si kasus belli rasti Meloni, tani do të thotë që gjithë po diskutojnë dhe edhe ata që janë të divorcuar, midis të cilëve edhe rasti i zotit Bilani që po e dëshmon me shumë transparencë mënyrën e tij të realizuarit të divorcit, është një lloj mësimi për njerëzit, është një lloj mësimi për të kuptuar që një pjesë e njerëzve ta zëm bëjnë lidhje konjunkturale, shpeshherë bëjnë lidhje pragmatiste, nganjëherë bëjnë martesa që janë gati-gati format maskuara të prostitucionit, që do thotë martohesh me një burrë të pasur vetëm shkon për pasuri dhe ajo s'është martesë hiç dhe pa diskutim atë pret divorci ose do pranosh poligaminë atij mashkullit që ka para i cili do të shfrytëzojë për qëllime të tjera. Shikoni, nuk është thjesht një kontratë martesa, është një lidhje emocionale që e mban gjallë atë. Ndryshe nëse nisesh nga aksesor të tillë siç është pasuria, fama, posti politik, fama publike etj., ato nuk janë garanci për një martesë të qëndrueshme, për një martesë të gjatë. Dhe besoj që dhe Meloni, jam i bindur që do ta bëj një lloj autodafeje të saj, ajo besoj ka qenë krejt e re kur ka bërë lidhjen me këtë metroseksualin, me këtë mashkullin, s'po them spitullaq në kuptimin e keq, por në kuptimin shumë të mirë se ishte element mashkulli, element gazetari me një performancë të paktën fizike të mrekullueshme. Po ja pra, jo gjithmonë ajo që duket është shtetbësore. Kështu që unë mendoj që mesazhi është ky që martesa është një lidhje me përgjegjësi, është një lidhje që nuk bëhet në çast, nuk bëhet aty për aty, te tavolina e televizionit duke shkëmbyer 2 muaj vete, apo në rrugë duke bërë një udhtim me tren skemi, ne po me fugon edhe çfarë vendim për të. Dhe megjithatë, unë do të thoja që duhet të presim pak ditë, shohim se ç'do të ndodh, sepse në raste të tilla të ngjarjeve seksuale publike gjithmonë ka pasur një ngjarje më pas. Një sfondje. Pra këtu marr shkak Levinskin e famshëm me Clintonin, që mbas 4 ditësh filloi ngjarjet e Kosovës. As ka lidhje fare. Shqipëria gjithmonë është përdor sateliti të rregjës vëmendjes. Titër lloj afere. Atëherë ishte në vëmendje vetë presidenti. Jo, do të ta mbyllim me mesazh tuajin. Jo, ajo që ju fol modeli edhe si trajtohet një lloj çarje e tillë e një lidhje bashkëshortore ka shumë rëndësi edhe për realitetin ton patjetër që ka impaktin e vet, por unë mendoj se skanerin figurave publike dhe shtetarëve tan, flasim tash në territorin e brendshëm, duhet t'ia bëjnë rrethpar për raportin që ka gjithë se cili me detyrën, raportin që ka me ligjin, raportin që ka me institucionin, sepse plaga më e madhe e politikës shqiptare 30 vjetësh korrupsioni dhe pa ndëshkushmëria.
nuk është se kanë qenë episode të jetës private njëri do tjetrit që kanë afektuar jetën tonë si qytetar dhe zhvillimin e kësaj shoqërie. Po plaga e tmerrshme që ende e vuajmë është korrupsioni edhe pa ndëshkueshmëria. Kështu që në këtë kontekst urojmë shumë që gjërat të ndryshojnë edhe sistemi i drejtësisë të jetë gjithmonë e më i fortë për të goditur pikërisht fenomenin që Shqipëria të hapi një kapitull të ri. Edhe në ecjen e saj drejt bashkimit evropian. Zonja Paraska, faleminderit, zoti Bilani, zonja Muçaj, zoti Tushi, përshëndetje, faleminderit. Faleminderit që ishit me ne.